Deputetja e Bashkimit Demokratik për Integrim Arbana Pasholli është e mendimit se personat e përfshirë në projektin e kanalizimit në Zajaz duhet të japin përgjegjësi në rast se vërtetohet teza se në këtë fshat, edhe pse janë marrë parat, nuk është shtruar rrjeti i kanalizimit. E pyetur nga televizioni Koha, Pasholli deklaron se pret që edhe institucionet të veprojnë në rast se një gjë e tillë dëshmohet. Sido që të jetë, në rast se këto pretendime normal verifikohen, presim nga institucionet kompetente që të reagojnë dhe normal që të mbajnë përgjegjës personat kompetente direkt të përfshirë. Megjithatë, Pasholli mendon se tema e kanalizimit në Zajaz është temë që po shfrytëzohet për të devijuar vëmendjen nga situata aktuale. Ajo është e mendimit se të gjithë vendbanimet meritojnë investime dhe infrastrukturë cilësore, si dhe kushte dinjitoze për jetesë. Po vlerësoj se çdo vendbanim meriton vëmendje, meriton infrastrukturë cilësore, meriton kushte dinjitoze për jetesë. Nuk mund të jap një përgjigje të drejtë për drejtë pa pasur informacion të plotë dhe të verifikuar, dhe gjithashtu nuk mund të jap një përgjigje të bazuar në atë çfarë kemi dëgjuar nëpër media, dhe devijimin e vëmendjes normal, përpjekjet për devijim të vëmendjes nga temat aktuale. Për rastin e kanalizimit në Zajaz, javë më parë ka alarmuar edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Shkup, Mihajlis Rokas. Rokas tha se ka filluar hedhimi dhe mbledhja e dokumentacionit të plot për këtë projekt, i cili është paraqitur si i përfunduar në vitin 2024, por realisht nuk është kryer në teren.